nuk mund dikush të di me besueshmëri të plot emrat. Me hamendje mund të ketë, do të akuzosh ti, do të akuzon na on, por çdo dikush ka listë prej prokurorisë do thotë është e pamundshme. Tek e fundit asht... është definitivisht e pamundshme për shkak se prokuroria nuk do të bëj listë për sa të zyrtarëve të lartë të qeverisë Kosovës apo të zyrtarëve të shtetit të Kosovës, nuk do t'i bëj ato lista të hapta, do të uh, akuzohet k k k, por fillimisht do të akuzohen, do të transferohen në Hag dhe momentin e transferimit të tyre do të bëhen në emrat publik. Mm -hmm. Unë po foli për zyrtarë të lartë, nuk ka logjik tjetër do të thotë nuk ka kurfar logjike që emrat dijen publikisht dhe dikush të prit ta kaloj këtë verë në Prishtinë apo në detin Shqipëri dikon dhe që pastaj verën e arshme apo pas vitit 2016 të shkojë dhe dorëzohet në gjykatën speciale